gjithmonë fliste vetëm për mirë. Libra, të është me lexu, vetëm me lexu. Të është ma kur nuk jepet libri. Ose jepet, të është për budalla është ai që jep një libër, por më budalla është ai që ja kthen librin atë që ja ka dhënë. Libri nuk jepet, as nuk kthehet, por kur jepet, nuk kthehet. Edhe mërzit shumë kur ka të ndrojët, shumë. Unë vetëm i kam hapë syt, edhe në gjesën e kam thënë, që është i kapte. Në gjithë me dhoma ishë. Kër kam dëgju Muhammed është, jo, mos. Po kam qenë gjithmonë shumë e keqe me përjetimin e emocioneve, edhe mbaj më në gimbë. Hecja në përshpi për me i bërë punë të shtëpisë, se në atë kohë nuk kishte bërë akoma ky stili për me i prit njerëzit në këto shtëpi dhe funeralit. Megjithatë kush ka pas shtëpi private njërë, plus familja jonë ka qenë shumë tradicionale, edhe kishin qef respektin njerëzve me ja bërë shtëpi. Po shpe, po qështë. Edhe shifja mamin që përgatitiste shtëpinë, babi ashtu, edhe thash. Edhe më thot, shkote dyqani Adelës, Adela ka një marketë lagje. Shqe jote? Po, shqe jote. Ti pas ke shoqe në atit mahallës? Unë shoqen shpinë edhe kemi unë këtu me... Po, sa nice. Edhe më thotë, unë shko merë blej një sapun. Po, blesh një sapun sa na duhet. Edhe unë thëmë, po do shkojmë tani, edhe nuk qaja, jo nuk qaja dot, po nuk doja me qajt, se në vite... Shkoj kam pas tipin, po. Edhe dalu nga shtëpia, edhe vetëm... kam qenë shumë e vogël se gjuna. Edhe shtëpia jonë është një rrugicë e madhe me shtëpia private, si lagje. Shtëpia jonë është e fundit, nuk ka më dalje shtëpia. A ti e në të? Unë jam fund, po s'ka më rrugë. Po, ti ti është duhet me dalë këtu me ikë tek rruga kryesore. Edhe tani këtej përballë kemi komshi, por nuk kanë dyer këtej, i kanë dyer nga rruga. Tani ky komshiu këtu kishte ardhur te fillimi i rrugës, unë duhet të dal këtu. Edhe ma bëma, unë besa fajku, tha, ka vdek fajku? Të më ashtu. Ti e? Edhe me pa, edhe me isha të. Tash. Po. Edhe tani ky i këm kështu, unë gimbo jam qefti një makinë kështu. Edhe ki koj? Edhe kam kështu. Oj, që u ke vugil për e ka koj. Edhe se a mërzit. Aj, kuko. Edhe pse a mërzit shumë se kam shumë e vogël. Edhe njerë të po ky çam thot mu shumë abete, kupton? Edhe sa herë shifja kur kthesha nga shkolla, nuk e puthja, se kishte shumë rrudha në faqe. Po sa herë kishte njerëz në shtëpi, e që i takoja kështu si e mirë, mu desh me puth gjithmonë. Edhe shkoja puth. Ai di se kur kishte njerëz në shtëpi, se thoshte, e ditë edhe ai, thoshte gjithmonë do vi nusja ime thoshte gjithmonë. Do vi nusja ime të puthe. Edhe gjithmonë para gjuhën puthte këtu. Dhe nuk se gjyshin. Shumë e mirë.